Një plak vendosi t'ialin të të gjitha parat që kishte kursyer për pjesën tjetër të jetës e ti, njërit për tre djemve të ti. Por ai nuk mund të zgjidhte se kush do t'i merrte parat. Kështu që njeriu i dha secilit prej tyre nga një monedhë. U kërkoi djemve të ti të blinin diçka që do të mbushte plot dhomën më të madhe të shtëpisë së tyre. Djali i madh bleu pak pambuk të papërpunuar, por nuk mjaftonte për të mbushur të gjithë dhomën. Djali i mesëm solli në shtëpi ca kasht dhe përsëri kishte mbetur pak hapësirë në dhomë. Dhe djali i vogël bleu dy gjëra të lira që arritën të mbushnin me njëherë dhomën. Djali i vogël do të ishte ai që të merrte paratë e babait të tij. Çfarë solli ai në shtëpi? Djali i vogël bleu një kuti shkrepse dhe një qëri. Pasi ndezi qërin, dhoma mbush me njëherë me dritë. Patrik e ruan mjekrën e tij çdo ditë, por çdo mëngjes e ka mjekrën e tij për aq shkollë sa një ditë më parë. Si është e mundur? Patriku është berber, ruan njerëzit e tjerë. Amanda ishte 21 vjeç në ditëlindjen e saj të fundit, por do të jetë 23 në tjetrën. Si është e mundur? Sot është 22 vjetori lindjes së Amandës. Eleni po ecte në pyll dhe humbi. Pasi endet për orë të tëra për të gjetur rrugën e kthimit, ajo arri në një udhëkryq. Aty gruaja sheh tre shtigje të ngushta. Por njëri prej tyre bllokohet nga shkurrë të mëdha të dëndura me ferra të mprehta. E dyta është plot mbeturina dhe gota të thyera. Dhe rruga e tretë ruhet nga fallxor të frikshëm. Cila rrugë duhet të zgjidhet Eleni? Gruaja duhet të zgjidhet rrugën e tretë. Fallxorët mund të nduken të frikshëm, por janë plotësisht të padëmshëm. Është një frut, është i shishëm dhe i ëmbël, dhe mund t'ju jap shumë energji. Por gjithashtu mund t'a gjeni në ditarin tuaj. Çfarë është? Është një takim. Ana i kërkoi kolegut të saj Daniel që ta çonte në kolegjin ku vajza e saj po studionte. I premtoi vajzës që të dilte për pazar atë ditë. Gjatë rrugës së tyre atje, Ana kishte një ide. Ana i tha Danielit se do vëm një bazë. Unë do të mbaroj punën që ke në zyrti. Nëse do ta kuptosh, se cila vajzë është vajza ime? Daniel ishte gati për sfidën. Kur arritën në kolegj, pan tre vajza që pristin tek portat. Daniel u utua, të gjitha duken njësoj. Mund ta kuptoni se cila është vajza e Anës? Është vajza në të majt. Ana ka tatuazh, shkrojën L në dorë, dhe vajza mba një bërzëlyp me të njëjtën gërm.
Një adoleshent po ecën në rrugë me një mekanik makinash. Djali është djali i inxhinierit, por inxhinieri nuk është baba i djalit. Si është e mundur? Mekaniku i makinave është nëna e djalit. Dy vetura, njëra gjendë dhe një e bardhë, po lëvizin në të njëjtin autostradë. Makina e gjendë udhëton dy herë më shpejt se vetura e bardhë. Ata të dy filluan në të njëjtën kohë. E megjithatë, pas një kohë në rrugë, të dy makina takohen. Si është e mundur? Makinat po lëviznin drejt njëra tjetrës. Johnny dhe Tony janë inxhinier makinash. Pasi kanë mbaruar një riparim të vështirë, ata dalin nga poshtë makinës. Fytyra e Johnny është e gjitha e pistë, por fytyra e Tony është për mjekulli e pastër. Por sëri Tony është ai që shkon dhe lanë fytyrën. Pse? Tony shikoi kolegun e tij dhe mendoi se edhe fytyra e tij ishte e pisët. Por kur Johnny pa Tonin, fytyra e të cilët ishte e pastër, ai arriti në përfundimin se ai ishte pa aq i pastër. Kur nuk vazhdoni të lëvizni kur shihni të kuqe, por ndaloni sa më shpejt që të bëhet jeshile, çfarë është? Kjo ndodh gjithmonë kur hani shalqi. Një natë, një grup hajdutësh vodhën kuti elektronike nga një depo. Ata po i mbanin në furgonin e tyre kur dëgjuan sirenën një makine patrullimi. Por megjithse hajdutët nuk mund t'i shpëtonin policisë, ata nuk u arrestuan. Pse? Ata filluan të transportonin kutit për sëri në depo, dhe policia e konsideroi të ishte një dorëzim natën. Kjo është disi e zgjuar.